borç e kanë. Sharti parë, një Zot ashtu i krare vën, ashtu dhe tamam me zemër, bes me nxan. Sharti i dytë, edhe meleket e Perëndis san as nuk pin, prej nurit janë hieratis. Sharti i tretë, edhe qitaft ul që janë 104 të vogjël, e të mëdhenj e tamam. Sharti i katër, edhe gjithë pejgamberant qysh në Ademin, der në Muhammedin Mustafan. Sharti i pestë, që ka me kaptis kiamet dhe Zotit kërkush i gjallë, nuk ka me imbet. Sharti i gjashtë, edhe kaderit Perëndis, Zotit ka do të bën, murade e erëtis. Shartet e muslimanve, shartet e imanit, 6 si kur u than, edhe 5 të islamizmës bëjmë bejan. Eshedu en la ilaha illallah, sharti par Muhammedu Resulullah. Dhe namaz me ninu e Ramazan, në qapi me shkuen qozenin zeqat me dhanë. Shartet e imanit e të mylimanis, kush di imanin e ka fort zaif. Gjithë një atyre kush do bes që mos të nxan, në qufer është ajdin, as nuk ka iman. Me të qenën hakun të gjithë i krari bëjnë, edhe as njeni tërta i në qarë se bëjnë. Mos me thanë se ndoshta jam, inshallah jam, asa jam, por me thanë jam ilim të mamë. Një që thot jam musliman, por i zdi gjanë, sa do që zdi imanin, sa i e ka. Iman i ti, mas ton Zotin të din, edhe pejgamberi që është, hak të din. Pason vjesha tjetër kushtuar Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, e recituar nga Hatman e Shala, qika e Saladinit nuk, da? Apo e së për minutat, haj. Kushtuar profetit, në batë shëntime kam një drëndafile, e mbolla në festën e Bajramit, e zgjodha si për kujtim kastil, Gjan Muhammed alayhis selamit. Për atë e gjeta vendin më të bukur, e prashis dhe vadis me lezet. Rreth saj sillet për ditë një flutur, e bukur, e bardh, osin xhenet. Në verë dhe në dimër përhelur zon, me gonxhe ngjyra, më kënaqet shpirti, më ndrit fytyra. Me ty çmalle me mira trandafile, më i bukur kujtim për mua. Më ngjan se jam në Mekë Medine, pa kufiri nohem, shumë të dua. Pason vjesha tjetër nga recitume nga Ardiana Gashi, qika e nazmizmi, vëta? Kosovë, toke lulkuqeve. Kosovë, toke lulkuqeve, Kosovë, djepi të parve, shkrive e kur pran nga shkëpute, tokën tunde, male shkunde, her shtetër vilajet, Skënderbeu të la manet, Kosovë, tokë arbrore, shkombore, flegër djellore, qamar bresh, mal në gjin, herët u linde, kur su plake, e në përshekuj, shpeshu për gjake, shqiponi në maje, kuror për vatan, pa krush, pa dardan, Kosove lulkuqeve, kem betur, as dimrave fjetur, mjes të 7 korve të bukës, gjelatin e kus fitove, për kundje dhe rritu në rove, me djeshtën me recep, një fosh një krenare, ulena ka qanikun djep, gudzishë më rove jet, Kosova, Kosovarve, sot nesër për jet. Pason vjersha o Muhammed Mustafa, e thonën nga me vjetë tara, e Selmanit. O Muhammed Mustafa, për ty e shkriju tansia, për ty banë mëshirë Perëndia, me ty lëmnon krejt njerëzia. O Muhammed Mustafa, ti e brum i rezullimit, ti e shpirt i gjithë krijimit, ti e am e çdo burimit, o Muhammed Mustafa. Goja yte plotin gji, zemra yte gjithë mirësi, sjellja yte krejt njerëzi, o Muhammed Mustafa. Ti e udha e spërtetës, ti e thesari jetës, ti e lum i të gjithë shpresës, o Muhammed Mustafa. Të gjithë jetën e ke shkri për shërbimet kësaj njerëzi, me punime si ingji, o Muhammed Mustafa. Je pajtu e mund me cilësi, me virtyte, me lartësi, i plotësuam me madhëni, o Muhammed Mustafa. Ke urdhmuar mund me punue, vazhdimisht me përparue, në rrugë të mbarë në natësue, o Muhammed Mustafa. Jep të mbushur me gjunahe,
për të mëdhaja, por si male, në ty uzdaja është e madhe, ndi Muhammed Mustafa, në ty salat e pasasi, prej të madit Perëndi, dhe selam e pa kufi, ndi Muhammed Mustafa. Pas kësaj, vjersha, o i madhi Zot në shpeto, e thonën nga Artan Gashi, djali i Mehmetit. O i madhi Zot në shpeto, o i madhi Zot, ty të jemi falur, o i madhi Zot, ty të jemi drejtuar, në ndihmoj në shpeto, se ngushti kemi punet, më kërë se ka ku shko. O i madhi Zot, ty të jemi falur, o i madhi Zot, ty të jemi drejtuar, na i qelë shtigjet, na jap rruget, se fort keq që kemi punet, me zi se ka ku shko. Na i mbyllën shkollat, na muan gjuhën, na muan punën, na laglizohen dhunën, na muan jetën, na vrat, na almuan, na burgosën, na sakatosën. O i madhi Zot, ty të jemi falur, o i madhi Zot, ty të jemi drejtuar, na ndihmoj, na shpëto. Amin. Dhe pas kësaj, vjersha të në gjatjeta Kosovë, e thonën recitume nga Recep Saiti. Të në gjatjeta Kosovë, kur që midis i mbretënis i lire, fate sa deshte nam edhe zan, nga vnime lufte që ti e hire, ndërsa këshin strokut s'kishin ban. Dardan e vjetër Kosovë e re, ke qenë shqiptare je, dimen e verë e se tjetjeta, keme përshëndetun me të njatjeta. Ca djetu është van, njërës pa plank e shpi, pal, gjithpare soj barbari, u dyndën ty si breshin duhi, me citun faret e kret me zbi. Shumë popujt huaj u përshkojnë bi ty, për gjak e gjuh e shpirt e ndjeja, nuk muajtën kun njëherë me t'i shkry, se në gjok zbunuar e ruajt e dedeja. Pështuës pa mshirë gjithka kanë më huë, gjakun të të gjithë zemrën të të tërë, malin të të marë, shpirtin të të përvluë, pa pas kënd lotin tënd me të tërë. Por në talas tjetës me shpirë në dhamë, fisnike mbete e forë qindrove, e nën të dhunshme të huajnë kam, në tokë tante në vajtje nuk u likështove. Dardan e vjetër Kosovë e re, ke qenë shqiptare je, dimen e verë e se tjetjeta, keme përshëndetun me të njatjeta. Dhe në fund, vjershën e reciton Bujar Gashi, djali i Fadilit, Gjemon Arafati. Gjemon Arafati, nga zë i profetit, sot shumë porosi, duhet dhënë i metit, veç Zoti e di, a do t'jemi ndër të gjallë, hap një vesh e sy, është një dit e rallë, frikë të keni nga Allahu, të besoni Perëndin, të but njëri me tjetrin, në zemër veç drejtsin, mos përdhosni njerin, është të vepër e Allahut, e kush luan me të, kraj jep gjunaut, të gjithë para Zotit, do të jep një llogari, ole të jetë plak, po dhe djali i ri, gjakëmarja nga të resa, me sot fundle të marrin, e sot si që bëra unë, ato le t'i falin, fajde e ka matë, më kur mos të ketë, le ta kthej borxhliu, veç borgjin e vetë, fëmijat e këmbët e nënës, do të gjenë xhenet, më dëgjoni jo besimtar, kjo është e vërtet, mos bëni të liga, haset e zina, listes ndalej, a i Muhammed Mustafa, me gratët tuaja, si burra të vërtet, mos i keni lakmia saj, që u bën në gjajljet, e ne të gjithë jemi nga babai Adem, ole të jetë Arabi e të tjerë Agjem, muslimanët në mes vete, dashurile të kenë, në mashkripe në Magrib, ku do që të jenë, s'do t'ju mashtroj djalli nga rrugë e vërtet, veç mbani në dorë, Kuran e Sunet, fliste pak më gjallë, a i Muhammed Mustafa, e kreva me nderë detyrën, o i madhi Allah, po i tham të gjithë, kish mbi 100 vijë, dëgjonim po edhe flisnin, sa me lot në sy, dhe zëj i Bilalit, Arefatin ka ploj, Allahu Ekber, namazi filloj, e Zotit i qofshin fal, qojmë të fundit ajet, u plotësuam të gjitha, Islam e fe e vërtet.
مولود موجودات حضرت نور محمد المصطفى عليه السلام. Allah emni ta përmendim daima, me niskunën me të gjithë kush bërë që ka. Gjithsa se qini se taj sat për hajrat, emni akut ka me të shumë bereqat. Allah emni gjithsa puni bën me përmend, se patos ka hajri mbrami kur nisen.